Qyteti i Gjakovës gjendet në anën e majtë të lumit Erenik, ndërsa nga të dy anët e projit Krena shtrihet Kodra e Qabratit. Ne pikërisht tani jemi në mesin e Kodrës e Qabratit, prej nga mund ta shohim tërë qytetin e Gjakovës. Qyteti i Gjakovës me rrethinën e saj ka një pozitë shumë të përshtatshme gjeografike. Qyteti shtrihet në pjesën jug perëndimore të fushë-gropës së rrafshit të Dugaxhinit, në mes të rrugës Prizren Pej. Komuna e Gjakovës sot ka 586 kilometra katror, të cilën e përbëjnë qyteti dhe 84 fshatra. Si pas regjistrimet të fundit të bërë në vitin 2000, komuna e Gjakovës ka 150.800 banorë, duke rënditur kushtu në vendin e tretë për nga mallësia e qyteteve në Kosovë. Themeluës e qytetit të Gjakovës ishte Suleman Efendiu, apo siç nifet Hadum Aga. Ai ishte lindur në rrethinën e Gjakovës. Në fillim e ndërtoi këtë xhami, të quajtur sot Xhamia e Hadumagës. Hadumaga vendosi ta krijoj një qytet. Si qytet, për herë të parë për Gjakovën flitet në vitin 1595, 94-95 është 1300 është ai kalendari i Hijrës. Flitet në bazë të disa dokumentave osmane, ku flitet për Hadim Agën, në Gjakovi thom Hadum Aga, tjetër kuptim ka fjale Hadim e tjetër ka Hadum. Ne, se vetë për ne po i përdorim fjallin që përdor populli. Si themelus të qytetit të Gjakovës, edhe ai në vërtet e themeloj Gjamin, e themeloj këta Hanin, e themeloj Hamamin, e themeloj Muvakit Hanin. Në fillim, ai orientohet ka fushat e Jagvullës. Por, Jagvulla nuk don të jashiste fushat e ti. Jagvulla ka qenë pronar i atë në vendeve në të cilat është themelu Hani, Hamami, Muvakit Hani, kretë qendra Bërthama, afër Gjamis Hadumit. Rreth këtyre mureve të Gjamis Hadumit ka filluar edhe krijimi i qytetit të Gjakovës. Edhe thohet se Jagvulla e lejon Hadumagën për të ndërtu qytetin me kusht që ta ruaj emnin e tij. Prandaj fjala Jakov përbohet për dy pjesëve. Pjesa e parë është antroponim, shumë i përhapën Jak kemi të përhapën në këto treva, edhe pjesa e parë është rënja është në gjuhën shqipe, kurse ovasi do të thon fusha. Në gjuhën osmanishtë, Jakov dhe më thonë Jak Ovasi. Qarshia madha Gjakovës lindi me paracitin e zejtarëve të parë dhe të përpunuasve zejtarë. Lindi pikrisht atëherë kur Gjakova fitoi statusin e Kasabas në vitin 1594-95. Atëherë, Suleman Hadum Aga filloi ndërtimin e objekteve publike. A i ndërtoi Gjamin e Hadumit, një mejtep, një bibliotek, një muvakihane, një hamam, një han dhe disa dyqane. Për mirëmbajtjen e këtyre objekteve i kërkoi nga sultanit i bashkangjiste, vakëfit të tij, disa toka nga hastet sultanore, të ardhurat e të cilave duhet të përdoreshin për mirëmbajtjen e këtyre objekteve dhe për pagesën e personelit që kujdeset për to. Edhe për me pas sa ka qenë fuqia ekonomike e zejtarëve gjakovar, ekzistojnë edhe dy ura. Është vetëmja urë me 11 qemerë ose me 11 harqë, është ura të rëzive, atë e ka ndërtu esnafi të rëzive. është kjo që ka lidhë Gjakovën me Prizrenin, në lumin e Renik. është rrugat, është ura tjetër, ura tabakve, që, po në lumin e Renik, po që ka lidhë Gjakovën me Shkodrën, se ajo është rruga mesjetare. Via Dezenta që niset prej Shkodrës edhe vjen te Vau i Spasit, aty ndahet në dy degë, njëna degë shkon për Prizren, tjetra vjen për Gjakov, edhe për me mundësu zhvillimin e tregtisë e kanë ndërtuar edhe urën. Kjo tregon edhe forcën ekonomike të këtyn. Sipas një traditë të vjetër bizantine që u zhvillua edhe më tepër në kohën e sundimit osman, çdo lloj zeje apo tregtie kishte rrugën apo sheshin e vet. Këtë mënyrë të renditjes e organizonin edhe esnafët. Ata kishin vendosur një disiplinë dhe kontroll të rrept në prodhimin e sasisë dhe cilësisë së mallit të tyre.
Gjithashtu, esnafët e kontrollonin edhe konkurrencën në treg. Çka mund të na thuani për këto zanate, për këto zeje të vjetra? Apo shuhen, apo po trashëgohen vazhdimisht këtu në Gjerovë? Sa shpër këta shuar, shumë të punë unë, në dhe djali punë, po vjen të shduk. Vjen të shduk. Këta shuar është me bataje, këto kurë mekanike, jenë më në kohë nuk prodohen. Dhe të kurë edhe mesin e batasë edhe nuk ka mjeshtë të mokën. Sa e mune dikur edhe shkën dhe djallë, dikur në shtetë tjetë e mërë dhe këto këtë zanat po tjehe për herë unë jam të bashkë. Pas keni rujtur shumë orat vjetra. Po, këto janë që i kom rujtë unë e pa që i kalon babës, edhe babë kom një është e jurtarë. Këtë një në vërë, këtë një shortë. Këtë një është e shumë të. Në më thonë që sa të rashigoni ju këtë zëje, këtë zanatës? Po, të është baba u konë 86 vjetë, të ka du. Të është moshtë tine, është më thonë 92 vjetë i pasë që në këtu. Ka ofër të 75 vjetë, 80 vjetë, që ka punë vanë. Si si i ka fitu në punë, të është unë masë tine, të është kushë masë me i dhjetë. A mund të nga tërgoni për trashegimin tuaj, që sa kohë ju mërën e këtë zënë? Këtë zënatë mërën baba dhe babë gjyshi ka përnu. Mirë pa, këtë zënatë është dita ditës të shumë, sa më shumë. Se nuk ka, është motorizu fortash. Për para, gjdo shtëpi fshatit ka pas ka 2-3 kuaj. Kurse tash gjithë fshatit si ka atë 2 kuaj. Në më thonë, kjo është një zeje shumë, në shumë jesipër. Gati që s'kanë metë prej 15 shqitore që kanë qenë para sa disa vite ku ka qenë baba gjallë, ta s'kanë metë as 2 shqitore. Që nuk ka shqitje, nuk ka qërkullim. Vesh e manë një prej merakit të zanati zeje vjetër që e kemë trashëgu për të parëve tonë. Kanë punu, të partë kanë punu, i kanë dru 3-4 zeje gati me këtë sërëq. Për para, për shemull, baba im ka punu vetëm shala. I vetëm i artikull që është prodhu, shala. Ka qenë kërkesë madhe, ka prodhu shala. Mas sa kohë, me kohën, kanë fillu me prodhu opinga. Prej gomes, edhe prej gozhdave. I vetëm i artikull. Me kohën, ja kemi fillu më ndaj me prodhu këto për kuaj, për shemëll, jaka, frej, dizgina. Kjo gjithmonë ka qenë në qarshin e vjetër që apo vësa, po? Gjithmonë në qarshin e vjetër, edhe këtë qarshi, zejtaria ka majtë gjatë. Me shumjën e zejeve, edhe qarshia gati ka vdekë. Sot, 75% të qaneve të myllërë, e vetëm 25%, edhe ato krejtë të rekti gati. Pak zeje, pse edhe nuk ka shitje. Kuptohet. Çajo.
është vërtet se është qetësuese që ngadalë jo vetëm Gjakov, por në tërë Kosovë këto janë duke ushuar, por ne kemi një program konkret që shpresoj që në vitin 2010 qashia do të merë pamjen që farët duhet të ketë dhe do të subvencionojmë këto dzehe që mos shuhen, por t'jen atraktive për vizitorët që ndoshta nuk gjinden në Kosovë, në komuna tjera, por ne duhet t'a qmojmë dhe duhet t'a konservojmë këtë qashi dhe shpresoj që kjo do t'jetë pik atraktive dhe jorse për gjithë qytetarët e Kosovës, mirë po edhe për qytetarët e jashtëm. Zotëmija, mund të në tregoni që sa kohë merë me ju me Karabasës? E kam zanat babës. Baba prej vitit 36, ka këtë zanat. E unë prej vitit 70, dhe me sot dhe përve këtë zanat. A ka qenë në përpara në këtë pjesë në qarëshi? Në këtë pjesë, po, në këtë pjesë qytetit. Në këtë duqen. Prej vitit 51, e ka këtë duqen baba. Unë e kam qarëshi zanatin e babës. Çka mendoni aktualisht, sa është interesimi për çepur, për krasime për para? Është interesimi. Jo, si për para, se tash kam rri prej 6.000 tuar shumë mall, mirëm vishme shërbime. Kështu që me çep më treja nuk çep, s'ka lugari. Një par, se të pantallë kushtojnë 30 tera, 50 tera më çep. Kështu që s'ka lugari, du të me punu 2 ditë më çepi par se të pantallë. E kështu vishme shërbime mirëm. Dhe ju e vazhdoni me kënaqësi trashëgiminë? Po, po me kënaqësi, po nëse jetoj me të. Jetoj mirë. A është janë tu shumë këtu zanatet e vjetën? Disa po. Disa ato zanatet që kanë qenë. Sërmagji të zonë. Kanë punu me sërmë. Cërgagji. Kanë punu cërga. Lojë të pijet i ka qenë. Kanë jenë hupe kalajgjit, që kanë kalajit. Në hupe tirqit. Ato? Edhe ato edhe është vishë një dyqen është me plisa që bënë. Që që thamë në Gjakov, që lërë që. Vishë një dyqen është s'ka mund, hupe në zanat të vjetër. Ku t'i gjirë një dy këtu që bënë, ku t'i një djepa, se s'ka mund zanat të vjetër. Zhvillimi i shpejti i zejtarizë dhe tregtisë imponoi nevojën për vendosjen e një rregulli që do të përcaktonte kohën e punës nëpër qytete. Gjakova, si një qytet me zhvillim të hovshëm ekonomik, e kishte kullën e Sahatit të vendosur në qendër të qytetit, në fushën e Sahatit, e cila u doq në vitin 1912 nga forcat ushtarake malazeze. Sot ekziston kulla e re e Sahatit, apo Sahat Kulla. Si pas të dhënave arkeologjike të bëra nga ekipet nga Shqipëria dhe Kosova, është vërtetuar se qyteti Gjakovës daton qysh në kohët e larta kur kanë qenë edhe banor në këtë qytet. Këtu gjendemi pran Sahat Kullës, e cila është ndërtuar në vitet 1554. Sahat Kulla ka ekzistuar sikur se në gjitha qytetet ku ka qenë zhvilluar me zejtaria dhe tregtia, ashtu ka filluar mu përdor edhe në qytetin e Gjakovës, ka qenë pikrisht afër qashrisë madhe, në vendin ku quhet sot fusha Sahatit, për arsye se ora ka qenë diçka shumë e shtrejt, për sidomos për shëgërtët e kalfallarët, e kanë pas ata esnaflit, ata mjeshtët, e kanë pas ortë, për kanë qenë shumë të shtrejta, edhe për me u përmbajt, se prodhimi, koha është ardhë, thonë, si mas bëtë kuptimeve të reja kapitaliste, pra ndaj janë ndërtu në për qytetet e Kosovës, aty ku ka lullzu zejtaria, janë ndërtu dhe Sahat Kulla, si institucione për matjen, edhe kështu edhe kjo Sahat Kulla. Kjo Sahat Kulla është prishë dhe thuhet se këmbana kësaj
kësaj sat kule gjinë dikun malzi. Generali Portës së lartë Magjar Pasha është vrarë pikërisht këtu, në një betejë të përgjakshme me forcat e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Më 12 gusht të vitit 1878, Porta emëroi Magjar Pashën komisar politik për zbatimin e vendimeve të Kongresit të Berlinit për dorëzimin e tokave shqiptare, Malit të Zi dhe Serbisë. Kjo gjë kundërshtohej nga lidhja shqiptare e Prizrenit. Nga Prizreni arriti në Gjakov me 31 gusht në sarajin e Abdullah Drenit në rrugën drejt Malit të Zi. Pas bisedimeve të ashpra me 12 shtator me krerët të lidhës në Gjakov, filloi lufta. Ajo luftë përfundoi me 6 shtator 1878 me vrasjen e tij. Në pikpamje ushtarak kanë qenë pat pozicion. Ka qenë që tuku është lapidari xhamia kryepazarit. Këtu ka qenë fisi Krasniqës. Edhe kanë gjujt pit xhamis kryepazarit i kanë gjujt këta ushtarë. Si ka pasky me vete 600 ushtarë, përveç garnizonit qytetit, i ka pas 600 ushtarë që kanë përcjell këtë Magjar Pashën. Xhamia e ku janë semaforat, është ka qenë xhamia Islambegut. Aty kanë qenë fisi i Gashit. Edhe ka qenë Islamag Batusha. Vllai Islamag Batushës ka qenë bashkë këtu mrena, ka qenë bashkë me Magjar Pashën. Është një ashtu fenomen shumë interesant. Një pjesë tjetër që aty është shtëpia e Sulejman Vogshit, dini ju ku është shtëpia e Sulejman. Për Sulejman Vogshit bie fjala, ka qenë prap një punkt tjetër që kanë gjujt. Një Sulejman Vogshit ka qenë Halid Vula, ai ka qenë shejtari më i mirë në krejt këto krahina. Edhe prej aty ja vret gjinarin e bunarit të këtij saraj, se ky saraj ka disa hektar. Ka qenë më dhe kanë pas bunarin e thellë e që kanë me çkërk. Gjinari është ai çkërki. Ai ka qenë atë shqipt atë. Edhe ata mesin pa ujë. Edhe tash po thirrnë dokumenta. Jelineku ka qenë konsul austro-hungarez. Jelineku në një raport vetën thotë se këta kanë vujt atë shumë prej etjes, sa që kanë myt plumat e Abdullah Pashën. Kjo dokument historik, plumat e këti në Abdullah Pashënit për me e shujt etjen. Dishka tjetër tash ku ndërthurët ajo tradita popullore me dokumentet historike. Këta të rëthumët këto. Kanë qenë edhe proni këto që është Lumi Krena. Këta të rëthumët e kanë mush një gazani që thonë, një kodh me dlirat kuqës e kanë qenë pasanik shumë i madhë. Edhe jo kanë qitë ato lirat të rëthuzëve, malësorve, që jashtë zakon ishtë dëvorfën. Edhe jo kanë, se ta që është mirë këta mi ditë që ta krenë tonë. Ju kanë qitë e kanë thonë, mevni lirat, mëshna kofën me ojë e bina këtu. Po përputhët tash raporti i Jelinekut po përputhët me traditën popullore, shumë afër me dokumenta tradita popullore, ata nuk kanë pranuar. Këto janë disa momente jo të rëndësishme për histori, po janë të rëndësishme për kultivimin e normave morale, për ndjenjen e patriotizmit të tjerë. Qarshia madhe e Gjakovës u doq dhe u shkatrua gjatë luftës së fundit në Kosovë në vitin 1999. Dërsa xhamia e Hadumit, bashkë me bibliotekën e saj u doqën gjatë natës së parë të sulmeve vajrore të NATO-s nga forcat paramilitare serbe, duke zhdukur kështu dokumentet e ralla që datonin që nga koha themelimit të saj. Djegja parë madhe qarshish është në vjetin 1912, kur forcat okupuese malazeze mas pari e plaçkisin qarshin se ka qenë shumë e pasën, edhe pastaj e djegin. Me këtë rast e digjit edhe sigjili. Sigjili ka qenë një kronik ku është pasqyru historia Gjakovës prej themelimit e deri në momentin kër është djeg sigjili. Djegje sigjilit imami Gjamis Adomit i ka dhënë rëndësi shumë madhe për arsye se si mas mendimit ti, ma mirë ta kështë ndjek krejt qytetin, së është ndjek vetëm qarshia, së sa që kanë ndjek sigjilin, sepse si pas ti, sigjil mon nuk do të ketë,
kurse qarshia mund të rindërtohet, qyteti mund të zhvillohet ashtu si kurse është e vërtet. Të përmendim edhe diçka tjetër, se me këtë rast është djeg edhe medresja e madhe. Medresja e madhe është e themelume prej vjetit 1707 në Gjakov. Djegja dytë të bëm 24 mars 1999, kur kanë rap bombat e para të NATO-s, aty duket afër Prishtinës. Edhe herën e dytë është djeg, edhe biblioteka e medresës madhe është djeg, edhe biblioteka e teqës Bektashiva, të ku keni qenë. Për ju theksoj, se në teqën e Bektashive, une vetë i kom ledzu krete veprat që i ka botu shëqëria të shtypurit shkronja shëqëria shta modlet në kry me Sami Frashen. E kuptoj, ka qenë luft. Gjithmonë luft i tutër, ki frikë nga i gjalli, sa e mund vërët. Po kjo është ma kërësore. Është tyrbe ku jënë mezaret, varezat, e klerikëve Bektashi. Edhe këto e kanë djegë. Po këta ishin të vdekur, ata s'kanë mujtë më qukë. Këto nashta kuptojmë që dikush dënë me ta zgjasu krejtësisht. Objektin kemi mujtë më ndërtu, të gjitha kemi po, po ke mangu bibliotekin e teqës, e cilë ka pas 1500 libra, ka pas 38 tërshkrim. Ato s'kem ku mi mërë mu, ato e në pazëve në sushën. Ajo ka qenë trashëgimi prej vitit 1790, nashta dhe maherët me libra që babalarët i kanë pru, e deri me atë ditë. Të më thonë, kur që nuk kanë betë prej vitit? Asë gjanë s'ka metë për arsise, jënë djekë. Popullësia e komunës e Gjakovës i takon sot besimit musliman dhe katolik. Katolikët të qytetit jetonin në rrugën e quajtur Rruga e Katolikeve, ku janë edhe kishat e Shën Pietrit dhe të Shën Dohut, ndërsa pjesa tjetër jetonin në përfshatra. Muslimanët jetonin në pjesët e tjera të qytetit dhe në shumicën e fshatrave. Në qytetin e Gjakovës përgjatë shekujve kishte 10 deri në 15 xhamia dhe një numër teqësh. Sipas traditës popullore në Gjakov, ekzistonin dikur të gjitha tarikatet. Ndër teqet më të vjetra dhe më të ndëruar është teqja e madhe autocefale ballkanike, e themeluar nga Shejh Sulejman Efendiu, apo siç njihet, Agjiza Baba, i biri Ahmet Pash Bushatit, që erdhi në Gjakov sipas disa pohimeve me 1582. Omzër të vaj që i ka kemë një prej shahireve shumë të mbaj të asaj kohës. Dhe që shëflisën shokët për Omzër të vaj që jo njëri shkullun, po i kryun prej natyres ashtu që aty për aty e qitë këtë kongën. Tri vejte jenë dhit në jera maja zën dola me jeshi ki u dylbe i jerin turqeni i ja bajshin ispat nurin ta. Nga se ishte shaheri madhë,
një verësh në gafë atë, që është bon, për më duket me zhmo i pasken pashton në tyrë që, me fjallën që vjen të ne, këthiz. Por në përmjet fizit, në përmjet sharkis, në përmjet bejtëve, me gjithë shkakot mjullë në kafes. Aty ishin kërështë shahirat e stamodit. Asni shahir i stamodit nuk ja gjithë në përmjet bejtës, që shkakot mërënate. Homza Kavaqi e gjeti. Në kofë sa në që ojë i është në dynja, në dy trupa të shpirt kojive. Mërë në dy trupa të shpirt e kojive, gëtë jetë gjara me plumëha, plumë havove. Edhe hapet këthizi, i shpërblejet me 500 lire turke këtë, mirë po, prej asaj dite e të mas, nuk o këthy mo e në Gjakov. Nuk o këthy e në Gjakov, dikur është të që e kanë mjë shahirat e stamodit nga i nati, më ardhë Arnauti prej Kosovës, edhe më në gjithë, këtu më në kalu neve, dikur shto që është dekë rrugës, në këto dy variante. Mjë folë për zanafilën e kamës e vjetër qytetare, asaj Gjakovare, ju thëmë të drejten duhet me ndajtë bukur shumë, për me shfretu disa të kalume, mirë për në pika shkurta të t'ju prezentaj që nga vitet 1880-1930, kur në Gjakov, në atë kohë, një grup entuziastësh, një grup i njohur i këngës së Mirëfillit, i kultivimit dhe i ruajtjes dhe interpretimit të këngës qytetare, gjakovare, gjithshqiptare. Ka qenë shoqënia e njohur me emrin Gajreti. Një grup entuziastësh, qoftë instrumentalista, qoftë solista, ata kanë bërë një punë jashtëzakonisht madhe, të arrujt, të kultivu edhe të interpretu këngën vjetër gjakovare. Kështu që jënë metë edhe sot e kësaj ditje dhe thuhën rrenat e Gjakovës. Qëfar epiteti i kanë dhënë kësaj e këti termini rrenat? Qaj grupë njerëzë që kanë formu qatë shoshni, ata kanë pas obligim zdo njeni për e tënë njëherë njaftë me mbljesat shoshnin. Kështu që ka kalu rrenin, qoftë të mune, javën tjetër ka pas rrenin tjetëri, kjo e ka me taj epiteti i kështu rrenat e Gjakovës. Ato e në matë në përodat e burave, në përodat që kanë qenë më tërtet karakteristike asaj kohë. Unë si interpretus dhe si kultivus dhe rujtës i melosit e bukur popullor shqiptar dhe si vërdimësia asaj tradite, në vitet 1959-60, me të këtyrën nga Radio Prishtina atërshme me që isha i punësum i regullt në Radio Prishtin, edhe në qytetin e Gjakovës, në këtë qytet me tradit shekullore, edhe u punësova në një fshat në Brëkos, në shkollën 8 vjeqare në Brëkos, ku ishte një grup entuziastish, një grup instrumentalistash të njohër, që zhvilleshën aktivitetin atje. Edhe unë ju bashkan gjitha atyne, dhe në shtator, tëtor të vitit 1960, i fuzionum, shoshninë atëshme që ishte Kosova, por nuk ishte nëjë repertuar të pasur shumë, edhe nuk ishte nëjë aktivitet jashtë qytetit të mërëndan qytet, e bom fuzionimin e asaj shoshninës Kosova dhe shoshninës Ganimetit Tërbjeshi, me të cilën e fillum punën në fshatin Brëkoc. Edhe i vum emnin e shoshninës muzikore Hajdar Dushi. Në atë kohë kemi kënu përdashma të në kryu ka kërë një mëroga
Maliush e Ahmetit Ahmetagës ka pas një harmonik pranik si tyrke. Po, u konë Miftar Gjoki, Din Bakia, Dika Kola, Ahmet Kola, Ahmet Pylla, Hushkatona, Caka, Ymer Tëdumi, disa për i shokve. E tash, kur u bëshën dy dërshma, që s'ka pas hajderdoshe, baremcore, këto, këta dhivën, u dushi mu da veç. Një gjysa grupit, të filoni, gjysa të filoni. Kur Imeraga, shka bëjke, në qëfëse, jem ma fukara une, met, ha, me rezojen, ti me filoni shkoni, të kë fukaroja. Mu përshkoj të kë zingjini se bëhet ma pak dhere, atje, kërsejin. E të këthejna, mas qohëm prej atjehit, dhim, e të bojmë sabat të kë fukaroja. Kemi pas rastet shpeshta që kemi shru së prabezat të bukës. E thuni së prabez ju, për fundi që trohet më smaran tokë, së prabezat e qëshëm përdeve, gjomëve, më smu dukë dili, rrishu në nëzik e gati gjysa ditës. Pa dinar, pa pull, pa san në dinat zotit. Qa të me është bukuru ati tjetër. Garantoj që gjithë qytetarët, gjithë ata që janë dashamirë të artit, kulturës, të muzikës, që do t'jem afër tyne me projekte, me mbështetje financiare, dhe po e tham që Gjakova do të jetë një qendër e kulturës, e zhvillimit të kulturës, e gjithë asaj që quhet civilizim kultur, që ndoshta do t'ja kenë zili edhe komuna tjera. Yeah, I'm gonna make you mine.